Komuna Markat në Saran dhe përbër me banor që e përkasin komunitetit qam, ishte ndalesa e radhës e kryetarit të partiz drejtësi integrim dhe unitet Shpëtimi Idrizi. Gjatë prezantimit e kandidatit e aliancës për qytetarin Ismail Myrtaj, Zoti Idrizi tha se pikërisht kjo komune motivon më shumë për zgjidhjen e çështjes qame. Unë garantoj që vota juaj do të na japë ne më shumë mundësi, do të na japë më shumë fuqi, që ne t'i adresohemi si në këto zgjedhje, të gjejmë njerëzit më të mirë në shërbim të komunitetit. Njerëz të cilët e njohin, e duan, ju kanë miq, janë një derë e hapur për të gjithë ju. Dhe ne mendojmë që Zoti Myrtaj është një derë e hapur. Dera e komunës do të jetë bashkë me ndihmën e dy deputetëve veçan. Një derë ku ju të gjithë shkoni, zgjidhni hallet e juaja. Nën moton unë dua Shqipërinë, Zoti Idrizi tha se PD-ju në qendër të programit të saj kanë mbrojtjen e çështjes çame dhe për t'i dhënë komunitetit çam vendin që meriton. Ndërsa kandidati PD-ju Ismail Myrtaj, i cili rikandidon për komunën Markat, premtoi se do të vazhdojë implementimin e projekteve të nisura gjatë mandatit të parë.